Përshëndetje në zonës, shpresoj se keni kaluar mirë këto ditë. Nëse jeni gati, sot, së bashku, në lëndën e gjuhës amtare, do të lexojmë disa shkrime nga enciklopedia. Çfarë është enciklopedia? Po besoj që shumica nga ju, apo të gjithë, e dini këtë. Dhe, ne fillimisht, do të rikujtojmë se çfarë është enciklopedia, mandej do të lexojmë disa shkrime nga ajo. Nëse jeni gati, atëherë do të vazhdojmë. Këtë njësi e keni në librin e leximit, faqe 220. Çfarë është enciklopedia? Enciklopedia është vepër e madhe shkencore që përfshin njohuri për të gjitha fushat e jetës e të veprimtarisë, të sistemuara në mënyrë të përmbledhur në trajtën e një fjalori. Enciklopeditë janë libra që përmbajnë të dhëna gati për çdo gjë dhe për çdo kë që është bërë i njohur. Cili është qëllimi i një enciklopedie? Qëllimi i një enciklopedie është mbledhja e njohurive të shpërndara në përbotë të përcaktuara sipas sistemit të saj të përgjithshme për njerëzit me të cilët jetojmë dhe transmetimi i atyre që do të vinë pas nesh. Tani, unë do t'ju tregoj se si duket një enciklopedi. Ja, pra, është një libër shumë voluminos, i cili, do me thonë, ka tema nga më të ndryshmet, dhe është brenda ti, pra ka informacione që është mirë që ne t'i dim të gjitha. Pra, kjo është enciklopedia gjithçka që ju duhet të dini, dhe unë me ju do t'i ndaj disa informacione nga kjo enciklopedi, dhe sigurisht nga libri që e kemi në librin e leximit. Çfarë mund të përfshi, për shembull, një enciklopedi? Ajo mund të përfshi informacione për njerëz dhe për vende. Për shembull, Kastrioti Donika. Donika ishte e familjes së njohur fisnike të Arianetëve. Ajo u martua me Skënderbeun më 1451. Pas vdekjes së të shoqit, Donika bashkë me djalin e saj, Gjonin e vogël, u vendos në Itali, ku e strehoi mbreti i Napoleonit, Alfonsi. Pra, kjo është një fotografi e cila paraqet portretin e Donikës. Pastaj, tjetër përfshin edhe bimët, pra në enciklopedi kemi edhe për bimët. Çfarë janë bimët? Nga myshqet e vogla e deri tek pemët gjigante, bimët janë qenje të gjalla që prodhojnë vetë ushqimin. Kafshët nuk arrin ta bëjnë këtë. Ndaj, për të jetuar, ato përdorin bimët. Bimët marrin frym, riprodhohen dhe rriten sikurse edhe kafshët. Bimët rriten gjatë gjithë jetës së tyre. Do të lexojmë për kikirikun. Kikiriku është një bimë, kokrat e së cilës kanë një përdorim të gjerë. I gjenë në çdo tryezë, por përpunohen edhe në industrinë e vajrave. I përngjan fasules, ja pra, shikoni si duket kikiriku. Pasi të vyshken lulet, kërcejt lakohen poshtë, ja shikoni si lakohen poshtë, dhe futen në dhe, ku pasaj ato rritet fruti i ri, që e ka formën e fshikëzave, brenda të cilave ka edhe disa fara të cilat janë të pajisura me vaj. Ky është një shembull
për bimet, vazhdojmë tek shkenca. Çfarë është shkenca? Shkenca na mëson si dhe pse ndodhin gjërat në botën për rreth nesh. Ajo na shpjegon gjërat të thjeshta, si pse kërcen një top, apo shpejtësin e tingullit. Shkencëtarët përpiqen t'u japin përgjigje pyetjeve, duke bërë vëzhgime dhe duke eksperimentuar teorit e tyre. Ja një shembull. Unë do t'ju kisha sugjeruar që, kur të keni kohë të lirë, të bëni këtë aktivitet, i cili është edhe argëtues. Mbush e thot, maj me maj një gotë me uje. Me kujdes, rëshket mbi të një letër të lëmuar, për shembull një kartolin. Vendose dorën mbi letër, nga dalë, dhe me nga dalë, rrotulloje gotën me kokët të poshtë. Largoje dorën dhe do të shihni se presioni i ajrit do të baj ujin brenda në gotë. Shikoni sikurse në fotografi. Vazhdojmë tek hapësira. Çfarë është hapësira apo universi? Me univers kuptojmë gjithçka që ekziston. Këtu përfshihen toka dhe të gjithë planetet e tjerë, qindra miliarda yje dhe gjithë hapësira. Ai është më i madh nga se mund të paraftyrojmë. Njerëzit kanë filluar të studiojnë universin që në kohët e lashta dhe dal nga dal, tani e kuptojmë se si funksionon ai. Do të marrim një shembull për diellin. Dielli është një yll dhe qendra e sistemit ton diellor. Ai është një lëmsh gjigant, gazrash të zjarta, miliona herë më i madh se toka. Dielli çliron nxehtësi dhe dritë. Pa të, do të kishte qenë e pamundur që bimet dhe kafshët të jetonin në tokë. Bëj një lojë rikujtuese. Ne i dim se cilat janë planetet e sistemit tonë diellor. Unë do t'ju kisha sugjeruar të vizatoni se cilin nga 8 planetet e sistemit diellor në 2 sete letrash dhe i emërtoni. Pastaj, ktheni letrat me fytyrë poshtë në tavolinë dhe përzijeni. Me ndonjë antar të familjes, do të hapni me radhë nga 2 letra. Në qoftë se jeni njësoj, mbaje dhe e ke përsëri radhën për të hapur letrat. Në këtë lojë, fiton ai që grumbullon më shumë çifte letrash. Ja pra shembullin e keni edhe në fotografi. Këto ishin disa informacione rreth enciklopedisë dhe unë po besoj që secili nga ju në bibliotekën e juaj e keni nga një enciklopedi, si detyrë shtëpie, ju rekomandoj të shkruani sipas këtyre mostrave nga një tekst për ndonjë kafsh, bim apo dukuri që e njehni ju mirë. Detyrën e dorëzoni në mënyrë elektronike tek mësuesja e klasës. Miru pafshim!